Një tjetër emocion sante, që jam midis jush, vim bas shumë vitesh në këtë recital, kam shumë emocion. Recital e bëri të mundur vetëm Zana Çela, që e falenderoj shumë. Të gjitha materialet që janë punuar nga mjeshtri Edmond Xhani. Ju uroj të kënaqeni sonte bashkë. Thank you.
Thank you.